Kam parë si do tjetë duke një këtë makinë, se të është kamerë. Jo, është jo më falë, është unimog. Po prapë s'ka pas atë, të mamë një të pas. Unimog është, e ke përshë kësha? është e benzi, që është në raporte shumë. Për kesh, një si shkurë të këshu, si po e stratë në dhumë të mëdha, që dishën si lodër ka një marsh. është me 16 marsh. E ka një marsh, marsh me parë, më të mujtit me ridoto me... E ka që 1 kilometër në orë. Më e fund marsh tu, i ka nga buke pas e kene një në të. Ka këshu, zera parë, nuk e di që e kanë bërë. Me vllatë e kam, se kanë vërtetuar, po si kanë